Ju jeni një politikan i vjetër që Ilir Meta shfrytëzoi studion e emisionit Kuo Vadis në Vision Plus për t'u përgjigjur deklaratave të Lulzim Bashës se presidenti është e keqja e tretë e këtij vendi pas Ramës dhe Berishës. Duke u kujdesur ta etiketoj atë si deputeti Basha, kreu i shtetit tha se krye demokrati ka një raport armiqësor me të vërtetën. Meta nuk ngurojt të akuzoj Bashën si njeriu që shiti reformën në drejtësi, por edhe që mori udhëzime për të prishur marrëveshjen e 5 qershorit. Unë e kam kuptuar herët që ai ka një raport të gënjeshtër me të vërtetën. Jam përpjekur t'i qëndroj pranë në gjithë këto vite, pa i s'ka dëgjuar mua, ka bërë të kundërt atyre që unë i kam kërkuar dhe sugjeruar, se unë i kam kërkuar të mos bojkotoj reformën drejtësi. Ai ka bojkotuar me kokëforësi. I kam bërë të qartë që largimi nga parlamenti është një aventurë, është një çmenduri. Ai e ka bërë këtë gjë. Ah, për 5 qershorin, gjithashtu i kam dhënë të gjitha rrugët se si mund të rikuperoj prishja e marrëveshjes 5 qershorit. Ai zgjodhi një rrugë të cilën siç duket ja kishin sugjeruar qëllimisht. Presidenti Meta, sikurse edhe Berisha më herët, tha se krye demokrati ka një problem të madh ligjor. Sa herë që deputeti Basha do të kërkoj takime apo konsultime me mua, ishte gjithmonë i mirëpritur për shkak të pozicionit që ka, por kam të pamundur që ta ndihmoj në betejat që i ka shpikur vetë në mënyrë të panevojshme. Një person i cili ka një hall për shkak të një fotoje të bërë në rrugën e gabuar, duke mos respektuar ligjet e atij vendi, apo akom te që i mban ison zonjës Bilalit që ka të njëjtin problem me ligjet e atij vendi, bën edhe më qesharak kur bëjnë deklarata të tilla. Meta u ndalet tek zgjedhjet e pjesëshme lokale të 6 marsit, proces për cilin sipas tij asnjë nga partitë politike nuk ka pasur interes. Kreu i shtetit ju përgjigje dhe akuzave nga PD se përse ai nuk bëri konsulta mbi degretimin e datës së zgjedhjeve. Asnjë nga palët nuk ka pas interes për të hyrë në një proces. Interesi kujt është? Është interesi i qytetarëve të paktën në këto 6 bashki, sepse ata do të kenë mundësi të zgjedhin dhe së dyti personi që do zgjidhet apo zonja që do zgjidhet në krye të secilës prej këtyre bashkive do të ketë përgjegjësinë sepse ka një vot nga qytetarit të drejtpërdrejtë për të, pra nuk është e caktuar për të firmosur dhe detyruar që ta di përndër thjesht këshillit ministra apo kujdo tjetër. Meta vlersoi Berishën si një politikan bashkëpunues dhe në mbrojtje të interesave kombëtare, ndërsa largimin e të rinjve nga vendi e quajti projekt të qëllimshëm për shpopullimin e Shqipërisë.